për mua është pak e vështirë të flas, veçanërisht në publik. Unë jam vajza një prokurori të ndërruar, i cili fatkesish nuk jeton më, është ndarë nga jeta. Dhe për mua është një lloj amaneti i pathën, që unë të çoj përpara punën e tij. Nuk do jetë konkretisht si puna e tij, por do jetë në ligjbërje, në reformën në drejtësi, në negociatat që ne presim që të hapim së shpejti me Bashkimin Evropian. Dhe prania, emri që unë mbaj dhe që për hir të vërtetës në zonën që unë kam dëshirë kandidoj, më jep gjithmonë favore, më shikojnë me syrin pozitiv, po për mua përkthehet një përgjegjësi shumë të madhe, por dua t'i garantoj që emri ati është emri im dhe integriteti që ai kishte, përkushtimi që ai kishte është edhe imi. Dhe unë absolutisht nuk do mundohem vetëm t'i çoj lart emrin e tij dhe për këtë dhe kjo është garancia më e madhe. Tani më thuaj përveç fjalëve të mira që the dhe që jemi mësuar t'i thoni gjithë se keni hyrë në këtë rrugë dhe me sa shoh gjithë procesi i përgatitjes ju ka shkatësuar jashtëzakonisht shumë, krahasuar me ato videot e fillimit. Dakord jam edhe unë dhe jam krenar për këtë, sepse është një nga gjërat e mëdha dhe të mira që ka bërë Partia Socialiste në aspektin e hapjes dyerve për gratë dhe për vajza. Dhe nuk është e rastit as që sot përfaqësimi i vajzave dhe i grave në parlament është i pakrahasueshëm me të shkuarën, as që sot qeveria e Shqipërisë është në 5 të parat në klasifikimin e Kombeve të Bashkuara për barazinë gjinore. Por Partia Socialiste dhe qeveria e Partisë Socialiste nuk i ka bërë të gjitha mirë. Dhe nuk ka bërë sa shumë do të donin të bënim. Më thuaj, çfarë nuk ka bërë mirë qeveria e Partisë Socialiste dhe çfarë nuk kam bërë mirë unë? Mund të jem e sinqert? Troç. Më lejoni të përdor një alegori nga Bibla? Përdor çfarë duash, por bjerit drejt. Mos përdor Biblën për të hikur. Ja, nuk do ikje. Përgjegjësisë. Nuk do ikje përgjegjësisë. Ajo që un kam vënë edhe në marrëdhëniet me komunitetin atje ku po jetoj për më shumë se një muaj, është Partia Socialiste është i babai idealit plank prishës të Biblës, në cilën Partia Socialiste është shumë e ndjeshme ndaj fëmijëve plank prishës. Dhe duhet ndoshta të jetë pak më i kujdesshëm dhe ndoshta të mbaj pak më afër ata që nuk e kanë tradhtuar kush, kanë qenë gjithmonë aty. Unë e para. Mirë, po unë, çfarë shefti tek unë një defekt që unë duhet ta kem parasysh? Thuaj. Troç. Ke 5 sekonda. 1. 2. 3. Më pëlqen që më shumë i drejtë për drejtë. Kjo është pozitive, unë dua negativen. Po, nga një ranë edhe, çdo gjë ka anën e vet pozitive dhe negative, që fakt që jeni shumë i drejtë për drejtë, edhe pa tjetër komunikimi juaj është fantastik, por nga ana tjetër, i vini njerëzit pak që italianitën in soggezione, kanë pak drojtje, vetëm kajqë. Është shumë e butë. Jeni pak arrogant. Okej, okay, e the but, e di që shumë njerëz e thonë këtë gjë, mbase jam, unë mendoj që ajo që mua më etiketohet si arrogancë është në fakt drejtëpërdrejtësia e folura troqë dhe mbrojtja me shumë këmbgulje e bindjeve të mia, nga një herë mbase me të pri, bindjet nuk janë gjithmonë mbase ato të drejta në një debat, por unë preferoj të mbroj bindjet e mia, me çdo kosto. Në rast se rezultojnë nga bura, unë të rikim kërkoj falje. Me gjitha të, faleminderit që më në fund e nëzore një fjalë të sinqertë, edhe në aspektin jo pozitiv, po themi.